Sot do të përgatisim një pilaf të shishëm që ndahet kokër me kokër me perime dhe me mish pule. Si fillim do të marinojmë mishin me pak vaj, krip, do t'i hedhim piper të zi, piper të kuq dhe rigon. Erëzat janë sipas dëshirës, unë kam përdorur këtë erëza, ju mund ta marinoni mishin me çfarë erëzash të dëshironi. Do vazhdojmë ta përziejmë mirë mishin. Do ta vendosim mishin të skuqur për 3-4 minuta nga secila anë. Pasi është skuqur nga njëra anë, do ta kthejmë nga ana tjetër. Do ta heqim mishin, do ta vendosim në një pjatë dhe do ta përdorim pak më vonë. Ndërkohë tek i njëjti tigan do të skuqim një qep, gjysmë speci të kuq dhe një karrotë. Do vazhdojmë t'i skuqim për disa minuta derisa perimet të fillojnë të zbuten. Mund të vendosni edhe kapakun në mënyrë të tillë që të zbuten më shpejt. Më pas do t'i hedhim 2 gota oriz. Unë zakonisht orizin e mas me gota. Orizin më parë kam larë. Do ta skuqim mirë dhe orizin bashkë me perimet. Tashmë do t'i hedhim ujin. Për këtë recetë kam përdorur 5 gota ujë dhe i kam hedhur gjithashtu 2 kubik gelatin kockash, të cilën unë e përgatis vetë në shtëpi. Gjithashtu tek uji brenda kam hedhur krip. Do të vendosim dhe mishin e pulës. Do ta përzijem pak. Do t'i vendosim kapakun dhe do ta lejmë të ziejë për rreth 20 deri në 25 minuta në temperaturë të ulët pa ja hequr fare kapakun. Tashmë pilafi është zier, është gati, do ta lejmë të pushojë 10 deri në 15 minuta dhe më pas e kemi gati. Mund t'i hidhni sipër majdanos sipas dëshirës. Dhe do ta shërbejmë. Është një recetë që përgatitet shpejt, nuk ka nevojë për shumë përbërës dhe del shumë e shijshme. Nëse provojnë në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.